Live from Tirana. Live from Tirana. Ju thash orën e 3 do të kemi muzikë, po muzikë nga ajo që jo vetëm dua unë, po duhet të duani apo e doni edhe juve. Kam një artistë të zemrës time, kam një mikesh të zemrës edhe mikesh të gjithë shqiptarëve, më domundja. Nuk mund ta mbyllja vitin pa pasur dashnin time universale, të dua më shumë çamet e tjera etj. Pa s'kan fund ato. Soni Malaj më vjen në Top Albani Radio sot për të folur. Përshëndetje gjithëve. Për një aspekt që sigurisht në unë dhe Soni e diskutojmë rrallë, sepse përgjithsisht jemi duke dëgjuar shumë ritëm, po sot do të kemi vetëm balada. Jemi dhjetor, i duam baladat e Sonit. Soni dihet që ka baladat e saj ikonike që janë patent, edhe sigurisht të gjithë juve keni mësuar të këndoni nëpërmjet baladave të Sonit. Po si jemi vajzënjerë? Faleminderit shumë për ftesën një herë rreth parë. Më pëlqen që është pikërisht në këtë moment të vitit. Në festat e fund vitit që gjithmonë njerëzit janë më afër njëri tjetrit, familjet kalojnë kohë bashk, dashuria është in the air. Është vërtet shumë. Kështu që nuk mund ta refuzoj ato si ftesë edhe pse nuk kam qenë në Tiranë. Jam shumë e lumtur edhe që ndodhem në Top Albania Radio për të folur pikërisht për atë pikë shumë të fortë, le të themi, të karrierës. Është shumë e vërtetë, zemrat. Ti e di që populli asnjëherë nuk do lodhet me ato baladat, apo dhe me faktin që ne kemi të gjithë etje për baladat të tjera të tua, është e çuditshme. E di çfarë, po mendoja një ditë sepse ishin po rendistin disa këngëtare që kanë filluar karrierën dhe jepnin që këndonin baladat e mia në për talent show apo pranë studioveve muzikore. Thash sa qef, sepse un kur kam filluar karrierën time un këndoja këngë të Whitney Houston, të Mariah Carey, për të çpalosur vlerat e mia vokale, ndërsa sot këngëtarët këndojnë këngë baladat e mia për të çpalosur vlerat e tyre vokale, dhe për mua është vërtet trashëgimie, si më thënë. Është jo, është bukur kur këngëtarët çpalosin vlerat e tyre nëpërmjet këngëve të mia. Artistikisht edhe profesionalisht, edhe kjo është një arritje për mua, sepse unë vërtet këtë kam dashur. Edhe është ai moment që thua, kam punuar për këtë ditë, kam punuar. Kënga e parë ndarje, rikthehemi pas hapësirës publicitare, ndarjen. Ma kanë kërkuar ndarjen kur janë martuar një çift. Okej. Edhe doni patjetër baladën ndarja, dhe unë i thash që shiko, se ndoshta mos është më mirë ndonjë baladë tjetër, ku e di unë, shpirti i mbinjak, të dua ty. Kam të tjera për gjithmonë që janë baladat dashurie. Jo, ne duam pikërisht baladën ndarja. Edhe i thash, po shikoj, i thash se tani ju pëlqen juve, po kupton? Sikur nuk shkon. Sikur nuk shkon, domethënë domate do i ha unë nga krushia. Edhe jo, neva jo na pëlqen, po un pastaj kuptohet që nxorra një justifikim, po nuk jam e kështu, sepse nuk sikur s'ka kuptim. Duke si ogur i keq në një farë mënyrë. Ato nuk e shikonin fare, thjesht i pëlqente ajo. Megjithatë, nëpër këto në dasma, në momentin e tyre të celebrimit, gjithmonë janë ose shpirti i mbinjak ose të dua ty, që janë këngë ikonike, dashurie, dhe çifti vërtet krijon një lloj atmosfere shumë prallash, me ndriçimin, me pjesën e tymit aty, dhe kur del çifti vërtet krijohet diçka shumë e bukur, dhe më ftojnë në këtë ditë vërtet shumë të veçantë në jetën e tyre, në jetën e çiftit, për të kënduar ndonjërin nga këto dy balada, kush është në preferencat e çiftit, ose për kë ka krijuar, cila këngë ka krijuar më shumë kujtime, ose me kë janë njohur. Ty vet, në një farë mënyre, ku të flet më shumë shpirti, tek ndarja apo tek të dua ty? Flas muzikalisht. Muzikalisht tek ndarja. Okej. Ose ndoshta nga që të dua ty, ke parasysh kur bëhet ajo kënga jote e shënjuese, po ndonjëherë kërkon ato të tjerat. Por nuk e di, më pëlqen ndarja. Unë nuk dua të të ngacmoj shumë, po ti e di që jam gaforra, nuk mundem dot të këdo vallëzoje me babain tënd, nëse do ishit në një pistë vallëzimi. Po, në fakt edhe ndarja dhe të dua ty janë të dyja këngë të përzgjedhura nga babai im. Vërtet? Po, sepse me ndarje nuk kam marr pjesë në Top Fest atëherë pikërisht sepse kishte përzgjedhur babi im, sepse unë doja të merra pjesë me këngën e vogla.
dhe më thotë zëri jot është i prerë për balada dhe siç emocionon ti me zërin tënd tashmë, mm-hmm. thoja me vete kur emocionoi babin tim që është super i ftohtë, imagjino. Dhe të dua ty pastaj u bë si një him dashurie për dy prindrit e mi. Është edhe data lindjes tyre kur fillon. Kështu që të dua ty normalisht do e pavarësisht se më pëlqen shumë mua pastaj se më bën emërsitshme, por që absolutisht të dua ty si tekst. Në një farë mënyrë sa familjare ka qenë kjo këngë për ty. Pra të dua ty, dua të kujtoj në momentin e parë kur ja u ke vënë aso kohën kasetë. Ashtu ka qenë kohë. Si ka qenë reagimi i prindërve? Mami ju është një atyre ftohtë. Ti e thua shpesh, po dua të di atë emocionin. Bravo Soni, ja dole kësaj radhe. Si ka qenë ajo ndjesia e parë kur kanë dëgjuar të dua ty specifikisht? Prindrit e mi kanë dëgjuar këto baladat pasi janë publikuar. Okej. Okay. Nuk është se më përpara vrapoja ai shumë mm-hmm. Të dua ty është edhe për çudin time është bër e famshme nga një radio. Nuk e di nëse mund ta them emrin, është një radio shqiptare. Okej. Okay. Mundem. Jo. Nëse është ekzistente? Është ekzistente. Okej. Okay. Okay. Një radio që ishte pjesë edhe një label, jo label, por që prodhonte edhe shpi diskografike, siç është Tar Records. Po, e kuptoj. Më qenë fjala se ndarin e ka bërë Tar Records. Ndërsa të dua ty ishte në një studio tjetër. Ishte studio tjetër që bleu po, albumin tim. Po. Dhe në të gjitha ato këngë që un mendoja që mund t'i publikonte mm-hmm. për t'i bërë reklam albumit, ishte një vajzë në një djalë dhe vendosin gjithmonë baladën të dua ty. Dhe kudo që shkoja, dëgjoja këtë këngë dhe më thonë miqtë mi, moj, thot, ke një super baladë ti aty. Po këtë dua ty. Po vjen për të shti tani, fjallë e vërtet. Fjallë e vërtet. Ndërko që shkoja në Prishtinë, dhe po ashtu shkoja në restorante dhe në radio unë dëgjoja të dua ty. Mhm. Dhe thash, kur kjo këngë, dhe do me thënë, ishin këto emisionet e kërkesave, mm-hmm. si që është një këngë për ty në... Po, me kërkesa muzikore. Me kërkesa muzikore, dhe kërkoj vetëm kjo balad. Thash, atëherë ka një gjë, kur kjo balad kërkojt ka shumë në radio, akoma pa i bërë një videoklip, pa i bërë një, mm-hmm. një promo të mirë fill të unë, do të thotë që kjo është pikërisht ajo që farë dua njerëzit, mm-hmm. që ju pëlqenë. Dhe unë pastaj, apo, gjë që më ka goditur më shumë ka qenë kur unë kam qenë duke kaluar një ditë në rrugë dhe mund ta kem dëgjuar mbi 4-5 herë në përvende të okay. ndryshme dhe thash, absolutisht, kjo kënga duhet të bëhet me klip. Me klip. Dhe klipi ka ngeli kontë, pastaj marinari ti ajo, vajza që po, prejtë. Po, kërkoja një gjë... Shumë filmike, po themi. Si... Kërkoja një gjë shqiptare... Të kishte diçka, po pa u bërë patetike kështu me flamuri me gjë. Dhe ajo pjesa e kapeles me flamurin shqiptar ishte diçka shumë klasi. Normal, ne jetojmë për klasin të lidhëm shumë. Këngë e radhës fakt është një këngë që ty të sjell, për mua është balada më dolçe që ti ke për gjithmonë. Shumë e dashur, shumë erdhi. Komplet e kundërt që Suzi Ahern bëri nga ajo me të jeton, bëri edhe për gjithmonë, domethënë komplet e kundërt. Do ta dëgjojmë tani dhe do të rikthehemi pas pak. Më kujton gjithmonë dimrin ajo. Është vërtet shumë dimërore. Për hir të këtij dhjetori pra, për gjithmonë. Jemi rikthyer live from Tirana, kemi dëgjuar çfarë këngën për gjithmonë nga Soni. Më gocë, a e ke dedikim ti këtë këngën apo e ke thjesht shumë këngë kot sa më e kënu? Jo, un kam dashur të kisha një balad dashurie, se mm-hmm. përgjithsisht baladat e mia nuk e di pse përfundojnë gjithmonë në një ndarje, në një proces emocional shumë të mundimshëm për të dy palët, po palët. Dhe kur i kërkova një balad autore Suzi Ahern, që është në Australi, mm-hmm. me cilën kam fituar dhe çmimin e parë në Top Fest me baladën Me të jeton, i thash nuk dua atë tragjedin ndjesin e këngës Me të jeton, do doja diçka, një dashuri që zjat përgjithmonë, që çiftet e kërcen në momentin e tyre më të bukur në ditën e martesës. Mm-hmm. Ishte një kërkesë ime, doja okay. diçka shumë të bukur. Në historitë tua, po themi të dashurisë deri tjetër. Ua sa i... Sa kështu, ha? Historitë. Historitë. Nuk ka histori dashurie kur dashuron, nuk dashuron në rrobi 100 herë. Për me bëj histori, po. Sa i ndjere përfaqësuar me këngët që ke pasur.
pranë sensin sa të ka përmbushur kjo ndjesia e dashurisë, po themi, me këngët e tua. Mm. Nëse do atë kapan çik ngushtë më duket, ë? Pra, po pra, sepse nuk është se... Po të dëgjoje Sonin për ball Sonit. Mm-hmm. Kur do thoje me këtë këngë që në dashuruar ose me këtë këngë ke dhën pak më shumë nga vetja, si më thon. Po po ta them, nuk e them dot. Është duet ajo këngë. Dhe unë se kam vendosur atë këngën, kështu që nuk e them dot, se merret shumë. E kuptoj. Domethënë sikur jam akoma në atë. Mos, mendon ai, nuk. Por që ajo ka qenë, ajo ka qenë këngë tamam, do. Që po themi kemi qenë të dashuruar në një herë një kohë. Një herë një kohë, po. Kënga e radhës është një këngë fakt shumë e dashur për ty dhe për mua. Shënoi rikthimin tënd me balad, në mund ta them kështu, po me balad pak up tempo, është versioni im. Mm. Një këngë që po ashtu dhe riktheu artistikisht dyshen Soni Flori, që u përhap më, u përfol për çfarë do lloj gjëje, për postë, për rikthimin artistik etj. Që dhe për ato u fol. Po realisht, çfarë të pëlqen nga bota krijuese e Florit? Në sensin e produksioneve, materialet artistik. Unë e di që kjo kënga është, ti e ke thënë si ka lindur kënga etj. Po, mm-hmm. Në vetvete ku e gjeni të përbashkët ju të dy artistikisht? Se kok fort ti, kok fort ai. Du këtë këngën, jo, nuk dua këtë këngën. S'ka qenë ndryshe edhe tek versioni. Sa vën diskutim. Madje kam edhe kështu video nga procesi i studios. I studios. Ndoshta është vetë historia jonë private që bën edhe të dalin materiale të mira. Domethënë dalin nga një lloj ndjenje. Qartë. Edhe artistike mbi të gjitha. Dhe, po po. Se s'montisim e kalu këtë momentin. Osa po zbavitem që t'jemi të qërë gjithka është me skenarë, ne nuk po improvizojmë. Versioni im, sigurisht i morë pjesë në kompeticion me këtë këngën, po sot e kësaj dite, a mendojnë që do ishte më mirë të bëje klip kësaj këngë apo festival? Po, absolutisht, pra, po. Si është marrëdhënia jote me festivalet, po themi? A ka ndryshuar koncepti të bërë një këngë për festival? Ai po i ka ikë çik koha festivaleve. Unë nuk nisem fare për të bërë këngë për festival. Mm-hmm. Unë në fakt kur marr pjesë në festival kërkoj krijimin më të veçantë, më të jetë modern, melodik, i kapshëm për publiku. Unë nuk nisem fare sepse festivali mua më vën në këto korniza. Qartë. Përkundrazi dua të dal totalisht jashtë kornizës. Jashtë kornizës, por kur specifikisht për këngën versioni im kur e kam dëgjuar, unë e kam thënë që ka qenë një emocion, ka emocionuar që rradhë më emocionojnë balada. Që ta dini, Soni përgjithsisht kur shkon në studio të gjithë i tregojnë çdo baladë të mundshme dhe përgjigjja është jo. Në rasa e vështirë është më vdiqë që ta bëj baladë marova. Nejse, kthehemi në temë. Në mund të të pyes, cila nga këngët flas baladat gjithmonë do ishte për ty adapte për ta çuar në Eurovision. Edhe pse ne të dy kemi një koncept tjetër për Eurovisionin, duam këngë ritmike etj etj. Mm. I ke bërë ca balada, i ke bërë ca të bukur kështu në karrierën tënde? Ka qenë gjithmonë e më e vështirë është për të gjetur baladën e radhës. Po Zoti i madh do që unë gjithmonë të kem një baladë ndryshe nga tjetra dhe shumë të mirë, si ajo që dëgjove në demo që parë për shembull. E thave ekskluzive, mor nuk. Vitin tjetër prisni një super këngë nga Soni, kaq ditë ju them. Do zbulojmë në detaj? Është solo apo nuk është solo? Duhet. Edhe duhet. Duhet baladë. Bol, nuk ngacmoj më për këtë. Kënga e fundit që nga përzjedhur është Me të jeton, ti e di është kënga ime e preferuar nga të tuat. Edhe një mjëm. Shumë profesionale, shumë artistike, një këngë që sigurisht meritoj fitoren edhe e gëzon sot e kësaj dite atë fitore, në sensin që mbajt mend si një nga kampionet e Top Festit. Kemi thënë që kjo kënga është bërë në moment të fundit, kemi thënë që kjo kënga është bërë nga Suzi Ahern, kemi thënë që kënga është, po themi, shumë e kopësitur, qoftë në tematikën e këngës, qoftë në produksion, performancë etj. Sot e kësaj dite, sa aktuale e shikon këtë këngë në shoqërinë shqiptare? Sepse teksti thot më tradhtoje në buzët e tua me mikën tonë etj. Pra, sa besnike është shoqëria shqiptare për të mbajtur një marrëdhënie? Flas gjithmonë në optikën tënde. Them të drejtën me të gjitha rastet që po dëgjoj. Sot do ishte super hit kjo këngë. Super hit.
sa në një farë mënyre shqiptarët e duan dashurinë, sa investojnë për një marrëdhënie. E duan shumë dashurinë, por nuk është se investojnë dhaj shumë. E duan të lehtë. Ta kanë të lehtë, kanë shumë krenari. Megjithatë, në fakt dashuria duhet të jetë e lehtë, një marrëdhënie dashurore duhet të jetë e lehtë, nuk duhet të jetë një luftë apo të luftojmë. Por që ta bësh të lehtë duhet edhe të investohesh ti si person duke dhuruar respektin, korrekcinë, ndjenjën, pastaj por fillimisht të kesh një vlerësim për partnerin, ta respektosh, të kesh edhe një lloj korrekcie për të ndërtuar diçka të mirë. Për të pasur edhe një ardhmëri, po themi, apo një farë, edhe respekti nëse një marrëdhënie X. Shiko, kur ti fillon dhe del me të, duhen këto gjëra, dhe pastaj mund të vi ndjenja, po ose jo. Por këto duhet fillimisht një herë, që të bëjt një marrëdhënie me lehtë, më... Në një farë mënyrë nga, po themi, mesazhet apo komentet të ndryshme, sa kanë ndihmuar këngët tua për botën që të gjejnë partnerin apo partneren e jetës? E di që jam çuditur unë që shumë fansa të gjinisë maskullore ose në takime në jetën time që kam takuar djem të ndryshëm që jo djem flas në shoqëri ose në koncerte kanë qelluar gjinia maskullore më romantike se sa ajo femërore, sepse të gjithë më thonë për atë baladën të dua ty ne vdesim. Pse kështu dhe tregojnë histori dashurie që janë njohur me vajza që kanë dëgjuar këto dhe jam çuditur. Çunat shumë më shumë dëgjojnë baladën të dua ty, vajzat shumë më shumë versioni im ose shpirti im binjak. Okej, okay, e po, fa, ajo është pastaj muhabet tjetër, po duhet për darje nuk prononcohet askush. Por të gjithë ja din fjalët. Edhe të gjithë e këndojnë orën 3 të natës. Dhe me... nuk e japin veten se nuk duan që të ashtu të thonë që ja shikosen neve në këto momente kemi dëgjuar ndarë. Nuk prononcohen, por ama e din. E din, ndërsa unë them siç ka ndodhur me të jeton, nuk do të ndodh për shumë kohë artistikisht. Me të jeton, zemra faleminderit që ishe sot. Unë po ta them publikisht një vit të mbar. Faleminderit edhe për ty. Me zipres të ngre doli për sukseset e tua vitin tjetër. Faleminderit shumë. Se e di që 2023 do bërtasi arom Soni Malaj. Faleminderit. Ikëm. Live from Tirana.